se këm kanë kërkuar që të ketë edhe më shumë ndërhyrje në raport me mirëqenjen qytetare. Ne dim që ka pasur një varg pako të cilat kanë pasur si adres, le të themi, targetime nëse prekjen e grupeve të cilat janë më të cenueshme për shkak të rrethonave të krijuara dhe që të tentohet të mirëmbahet një gjendje ekonomike, kështu që le të themi pam së fundi që edhe në raport me ATK, pra në raport me tatimet e mbledhura është një periudhë një shumë rekord në raport me vitet e kaluara, mirë po kjo në kupton që kemi të bëjmë me një sistem i cili është më i shëndosh në të vepruarit në të bizneseve, mirë po gjithashtu e kujtojmë edhe faktin që mbledhja e këtyre taksave edhe tyrave nga ana e qeverisë është përcjellur edhe me një politikë shpërndarëse, pra një politikë shpërndarëse ku lirish mund të themi që nuk është para as në rajon se ku është ndihmuar më shumë në masa direkte e qytetarit në raport me pak më shumë po vrehet tek subvencionimi energjisë. Sepse të tjerat nuk është janë vrejtur shumë, por të subvencionimi i energjisë nga reagimet e qytetarëve po vrejt, pra që është prekur, pra është ndjerë të realisht dora. Edhe unë sot lexoja disa nga përshtypjet qytetare, ku thonin që po e kalojmë dimrin më lehtë se sa që e kishim paramenduar, për shkak të edhe masave dhe politikave nga të kursimit. Pak puna ndihmon edhe moti i mirë. Pa dyshe mirë, po ne shumë që ka dhe një politikë që ka pasur në tendencë, pra në një anë të demotivoj konsumin e të përruar, pa ta stimuloj, le themi, kursimin ose shfrytëzimin racional të energjisë, mirë përna në tjetër edhe të ndihmoj edhe financiarisht qytetarit. Ne dim që ka pasur edhe kategori tjera që kanë ndihmuar direkt, si për shembull pensioner, ta të cilët janë i kuadër të skemave sociale, studentët, kështu që rrethonat mendoj të zhvillimit të përgjithshëm kanë determinuar që të kemi në një kokos drejt politikave të cilat kanë bëjë me shumë mirëqenjen e përgjithshme qytetare. Mendoj që rëndësishme e këtij viti gjithashtu ka qenë edhe çështja e përpilimit ose draftimit të strategjisë sektoriale të energjisë. Kam cekur edhe në kuadrë të diskutimeve në Parlamentin e Kosovës që dikon nga 2004 a Kosova është në përpjekje të saj për një qartësi në raport me sektorin, ku sektori energjisë pra është para pa gjithmonë si një nga sektoret më strategjike që do t'i ndihmonte edhe zhvillimit të vendit si në aspektin ekonomik, mirë po gjithashtu ta bënte atë edhe një fuqi energjetike për shkak të potencialit që ka. E kjo na derivoi të na krijoi një rrethon ku ne pam që për vite e vite nuk kemi pasur asnjë kapacitet të shtuar në raport me sektorin e energjisë dhe besoj që tash me strategjinë sektoriale ka më shumë qartësi se ku do shkojnë investimet kapitale, çka do ndodhë me kapacitetet ekzistuese ku do të jetë një fokus në modernizimin e tyre, tentohet që të stimulohen tutje burime të ripërtërishme të energjisë, pra ku konsumi ose kontributi total do të jetë rreth 35%. Kjo do të le të themi ketë edhe efektet e saj ambientale në raport edhe me furnizimin me energji dhe disa prej rrethanave të tilla që mendoj që jepin më shumë qartësi një sektori kaq të kaq më. Por sot do ndonë edhe mbi 35 milion euro pra për sektorin e energjisë. Këtu përfshit edhe shuma për veriun e vendit, apo jo? Po, tash të duhet të preket në shumë dimenzione, pra qështja energjisë, dhe pa dyshim që së konform strategjisë, ne dim që rëndësin raport me sektorin kemi pa edhe për shkak edhe të faktorit ndërkombëtar. Pra kemi marrëveshje si me MCC-n për fokus edhe investime në sektorin e energjisë, mirë po gjithashtu edhe